E kafshon qeni në mes të Tiranës. Ambulanca nuk vjen në kohë. Një burrë të 50-tave në gjendje të dhëur është kafshuar nga qeni. Ngjarja ka ndodhur tek mbi kalimi Kamzës në Tiranë. Për fat të keq, ambulanca edhe pse është njoftuar nga personat aty pranë, nuk ka mbërritur përgjatë një kohe prej 30 minutash. Më pas, ka ndërhyr policia duke e dërguar qytetari në urgjencën e spitalit ushtarak. Për fat të mirë, bëhet me dije se është jashtë rrezikut për jetën.